Rapa i jep njoftimin e rëndësishëm mbi procesin e kolaudimit. Kreu i qeverisë Edi Rama ka dhënë një njoftim të rëndësishëm mbi procesin e kolaudimit të mjeteve. Ai ka bërë apel që drejtuesit e mjeteve të kontrollojnë dhe të riparojnë mjetet përpara se të çdo udhëtimi, pasi në të kundër do të jenë direkt përgjegjës duke rrezikuar në të shkime të cilat fillojnë nga gjobat dhe deri në daljen e përhershme të mjetit nga qarkullimi. Game over, s'ka më shaka me kolaudimin, shkruan Rama ndër të tjera, teksa tregon se nga 15.167 mjete të testuara në 15 ditët e para, 3.454 mjete nuk e kanë kaluar kolaudimin.